A është kryeministri Kurti fokusuar në këto momente, është, po fla, ose të themi, a është i qartë ai në lidhje me kontekstin, me situatën dhe me avantajet dhe disavantajet që kanë nga dialogu, sepse kujtoj që Zoti Kurti, edhe erën e parë kur u zgjodh kryeministër, edhe erën e dytë kur u zgjodh kryeministër, deklaronte që prioriteti i bisedimeve me Serbinë, në listën e prioriteteve të qeverisë të tij, ishte 7 ose 8 bisedimet me Serbinë. Duket që ka bërë një lloj zhvendosje nga ato çfarë ka deklaruar ndërkohë që bëi kryeministër, edhe për shkak të presionit që ushtrohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian për këto bisedime. Por në gjykimin tuaj, duke natyrisht duke njohur politikën e jashtme dhe duke njohur qeverisjen, duke njohur dhe politikën në Kosovë, e shikoni Zotin Kurti si njëri adekuat që mund të le të themi mund të arrijë përfitime nga kjo situatë ku gjendemi? Mendoj se kur dikush merr një mandat me një mbështetje masive popullore, mbi 50%, dhe kur ka një legitimitet të tillë të madh, qytetar, nuk mund të përdor atë mandat vetëm që të merret me administrim të Kosovës, po duhet të përdor atë mandat që të qeverisë me Kosovën, që të udhëheqë me Kosovën. Me qeveris do të thot me udhëheq, jo me administrue. Dhe në politik, mund të kesh pikpamjet që i pas në opozit, por në politik i ki çështjet cilat janë në tavolinë, të cilat determinohen prej realitetin, që nuk i ikin dot.